Ku jepëthëm? Ku jepë që ta është Debora Mize. A e këshyra e ki kresh me citë në kjerë, më t'ka ikne jo. E kom qitë në dhejë që a i bjetë ditën një grafë. Ditën që ashtë. Ditën. Glam tash. Kur del dille ki së e ngre Sunday ashtu. Jo, jo, është për së përnetën. Jo, s'farë gjithaj ato është. Njeri është një mi ble patika se shtrajta jopnë në shtrajt. Po? Se patika dhe lira ta vishën kopën dhe ta i zvimë loje. Ha. Ku me di qka, po dët shtrajta, dët lira qështë, si dhe po shero, po dhe dhe kje ma shtrajta se një jera po drëmë. Jera po drëmë. Sa po vaj muziku, pe i dy erëve kish njës? Po, po, edhe s'kam dhe kitë kusha ka jetë. Jo, te... Mjani. Po tash më të adhe kam që së ditë në mjashit. Qysh mjashit pas më të rrë, da? Po shes tash më të adhe, jam zërë për pare, po vim, ja shes të më të adhe. Njit për ti e... Nuk jam në Nita, unë e kam emrin Hana. Njit? Hana? Po. A ti Hana? Oj, Hanushe.